Ministri i Gjermanisë së Mbrojtjes ka deklaruar se dëmet e shkaktuara ndaj dy kabllove në New York për transmetimin e të dhënave mes Gjermanisë dhe Finlandës ishin të qëllimshme. Askush nuk beson që këto kabllo të jenë prerë në mënyrë aksidentale, ka thënë Boris Pistorius në prag të një takimi të ministrave të mbrojtjes të Bashkimit Evropian në Bruksel. Gjithashtu na duhet të supozojmë se bëhet fjalë për një akt sabotimi, ka vijuar ministri duke shtuar se si Gjermania dhe Finlanda nuk e dinë ende se kush është përgjegjës për dëmet. Qeveritë e dy vendeve njoftuan të hënën se kishin zbuluar prerjet e kabllove në New York për transmetimin e të dhënave dhe se një hetim mbi episodin e rëndë është në zhvillim. Në një deklaratë të përbashkët, dy ekzekutivët thanë se nuk e dinin ende se kush ishte përgjegjës, por nënvizuan se incidenti vjen në një kohë kur siguria evropiane kërcënohet jo vetëm nga Rusia, por edhe nga aktorë të tjerë hibrid dashakeq. Në fjalën e tij, Pistorius e ka vënë theksin pikërisht tek të ashtu quajturit aktor hibrid, duke i cilësuar ata përgjegjës për dëmet e shkaktuara. Neve na duhet të themi, edhe pse nuk e dimë ende, se bëhet fjalë për një akt hibrid, ka thënë Pistorius duke lënë të kuptohet se Rusia, shpeshherë konsideruar përgjegjëse për të tilla veprime, mund të jetë fajtore.